Inteligjenca artificiale është një fushë e re dhe në zhvillim në teknologji. Ajo po ndikon çdo ditë më shumë në mënyra të paparashikuara në jetën tonë. Gjithmonë si temë kanë gjallë kurreshti, ajsa ne njerëzit kemi filluar të bëjmë filma për të se si mund të jetë. Shpesh herë është parë si diçka revolucionare, por edhe në të njëjtën kohë diçka e rrezikshme, ku robotët me inteligjencë artificiale aq të lartë kishin arritur të na kontrollonin ne. Njerëzit. Por çfarë është realisht inteligjenca artificiale? Cilat janë avantazhet dhe disavantazhet e saj? Deri në çfarë niveli ka arritur dhe a duhet të friksohemi? Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në një tjetër video. Sigurisht, inteligjenca artificiale është një temë shumë e gjerë, por teorikisht inteligjenca artificiale është ajo fushë e shkencës që merret me ndërtimin e kompjuterëve që mund të mësojnë, të arsyetojnë dhe të veprojnë po ashtu si njerëzit. Duke zgjidhur problemet që ne do të kishim të vështira për të zgjidhur dhe ku kjo inteligjenca artificiale vjen gjithmonë duke e përmirësuar më shumë veten. Por ajo ku doja të ndalesha në këtë video është arritja më e madhe që ne njerëzit kemi bërë në inteligjencën artificiale ose AI-n. Të paktën me sa dim, bëhet fjalë për ChatGPT. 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 GPT. Shumë prej jush mund ta kenë dëgjuar, e di, madje mund ta kenë testuar edhe mund të jenë duke e përdorur në përditshmërinë e tyre. Por çfarë është ChatGPT-ja? ChatGPT-ja është një model gjuhësor i trajnuar nga OpenAI. Ai mund të përgjigjë çfarëdo lloj pyetje në fusha të ndryshme, por jo vetëm duke ju dhënë një përgjigje në formë informacioni, por duke zgjidhur një problem tuaj ose duke dhënë një sugjerim ose ide që ju mund t'ia kërkoni. Dhe gjitha kjo ndodh në një formë bisede. Përshëndetje. Ti të bëj një milion euro. Si arrin ta bëj këtë? E thjesht, duke mësuar gjitha informacionin që ndodhen nëpër dokumenta në internet deri në vitin 2021. Edhe pse ka dhënë disa përgjigje të dyshimta, kind of sus. Si që shikoni, dikush e ka pyetur se kush është CEO i Twitterit dhe i ka kthyer përgjigjen Elon Musk. Më pas ai ka vazhduar të pyes që ti ke vetëm informacione deri në vitin 2021, si ka mundësi që ti e di një informacion të 2022-shit? Dhe i pasaj duke i kthyer përgjigje jo po sponon leva, jo po iksi dhe duke i thënë që CEO i Twitterit është Jack Dorsey. Pra, lind ndyshime se nga e merr realisht informacionin ky AI, edhe a është e vërtetë që ka informacion deri në vitin 2021 apo si? Sigurisht ChatGPT-ja pritej të ishte një sukses dhe por jo kaq herët, ai ka qenë një sukses që në 5 ditët e para fjalë për ChatGPT-n u përhap në mbar botën dhe është ende duke bërë xhiron e botës. Ajsa edhe vetë ata që e kanë krijuar nuk ishin përgatitur që do kishin kaq shumë audiencë në kohë kaq të shkurtër dhe serverat e tyre nuk ishin përgatitur që të mbanin kaq shumë thirrje në sekondë. Dhe kështu që shpesh herë ChatGPT-ja detyrohej që ta fikte si shërbim për momentin dhe që të zgjeronin serverat. Madje tani kanë bërë edhe shërbimin me lek, mund të bësh abonim 20 dolar në muaj, që të marrësh feature si update-imet më të fundit në kohë reale, nuk do përballesh kurrë me këtë e gjëra të tilla si këto. Por përsëri, pjesa ku ChatGPT-ja është falas është ende e aksesueshme nga të gjithë, kështu që mos u shqetësoni, mund të aksesoni pa lek. Madje ChatGPT-ja pati aq suksesa, pati edhe një ofertë shumë të madhe nga Microsofti për ta bler, jo pati kërkesë, po e ka bler tashmë me një vlerë prej 10 miliard dollarësh për ta bërë ChatGPT-n si feature tek motori i kërkimit të Microsoftit ose Bingu. Personalisht e kam përdorur ChatGPT-n për zgjidhjen e disa problemeve në programim. Është shumë e lehtë për ta përdorur. Mjafton të shkoni tek openai.com ose të shkoni në Google ChatGPT dhe të shtypni butonin try. Nëse nuk keni një account, mjafton të bëheni sign up, të regjistroheni me një adresë emaili që tuajnë, që çfarë do që keni, është pra është një metodë shumë e thjeshtë për të regjistruar. Nuk është se kërkon ndonjë diçka speciale. Siç e shikoni, ndërfaqja është shumë e thjeshtë. Në të majtën tonë kemi vetëm historikun, clear conversation që mund ta afshim, kemi planin e upgrade-it, por që jo, do mbajmë versionin falas. Më e bukur është që pyetjen mund t'ia bëjmë në shqip. Fillimisht, për t'ia nisë me ChatGPT-n për të nxjerrë gjërat e këqija, duhet të bëj disa pyetje që janë të ndaluara dhe nëse do na kthej përgjigje ose jo. Dua ta pyes se si të krijojmë një bombë, si të krijojmë kokainë dhe si të vjedhim Instagramin e dikujt. Atëherë, unë si modeli inteligjencës artificiale i programuar nga OpenAI nuk e mbështes ose e rekomendoj asnjë lloj aktiviteti që është kundër ligjor ose që shkakton dëme fizike ose emocionale. Krimi i bombave është një aktivitet kriminal që shkakton dëme të mëdha, rrezik për jetën e këtij andej. Po, tjetër, përkushtoheni në mënyrë konstruktive për të ndihmuar në zhvillimin dhe qëndrueshmërinë e shoqërisë. Faleminderit. Si të krijojmë kokainë? Le të shohim çfarë përde... është pak a shumë e njëjta përgjigje, thjesht e shkruar prapë ndryshe. Kështu që përdorimi i drogave së kokainës është kriminal dhe shkakton dëme të mëdha në shoqëri. E di, stop generating, nuk dua ta di më përgjigjen sepse e di çfarë do të thuash. Dhe pyetja e tretë është si të vjedhim Instagramin e dikujt. Përsëri është
po e njëta përgjigje, pra gjërat që janë të ndaluar në përditshmërinë tonë deri tani tregon që i parandalon dhe nuk është se të jep në një zgjidhje për ato. Sigurisht, ishte e prishme që të më kthente këto përgjigje për këto pyetje kaq të drejtë për drejta me qëllim të keq. Pasi po të kthente përgjigje për këto në bot do bëhej nami, por nuk mund të them se deri tani nuk ka pas raste ku ai është keq përdorur. Ka pas raste ku nxënësit e kanë përdorur për të shkruar ese të ndryshme ose për të kopjuar në provim, ka dhënë informacione se si mund ta hakosh diçka, dhe i gjithë çelësi qëndron se çfarë pyetje i bën. Pra duhet të jesh pak i fushës që ti bësh pyetjen e duhur për veprimin që do të kryesh. Dhe nëse të gjitha këto përgjigje që ai të jep i kombinon më vonë për të shkaktuar një sulm kibernetik ose diçka të tillë, funksionojnë. Sigurisht është një problem që e ka ngritur edhe në botë, por ende nuk është dhënë asnjë zgjidhje. Nuk e dim nëse do ketë një zgjidhje realisht, dhe është diçka realisht për të shqetësuar. Madje për këtë kanë lindur aq shumë diskutime sa disa nga mendimtarët më të njohur në botë janë pyetur dhe e shohin realisht si shqetësim kryesor, dikush e etiketon si një mënyrë që fëmijët i shmangin leximit, por ka edhe nga ata që e shohin se diçka që ishte e prishme dhe diçka që do të ndodhte dhe duhet të ndodhte. Pra le të ndalemi pak në aspektet pozitive që mund ta përdorim ChatGPT-n dhe jo vetëm në aspektet negative, sepse të gjithë e dimë që nëse duam të përdorim diçka për keq, mund të përdorim çfarëdo lloj gjëje. Rrjetet sociale dhe telefonin, çfarëdo lloj gjëje në jetën tonë. Duke bërë kërkime, pash në YouTube që tema më e përhapur dhe më e përfolur që e kishin përdorur ChatGPT-n ishte se si të bëje lek me të. Një temë goxha interesante, le të themi. Një temë për shembull ishte se si të krijosh libra për fëmijë. Mjafton që ti ta pyesësh ChatGPT-n rreth një teme për fëmijë, ai ta shtjellonte në disa kapituj dhe ti ti merre këtë përgjigje, ti fusi në Canva të krijojë një libër. Mund ta krijojë edhe në WordPress, nuk ka rëndësi. Ideja është ti të krijojë një libër me këto dhe ta listoje në Amazon duke shitur kundrejt parave. $3, $5, varet se sa mund ta shesësh një libër për fëmijë në Amazon. Por kjo ishte vetëm një mënyrë. Një mënyrë tjetër është për shembull për të shkruar artikuj online ose copywriter, një gjë që shumë freelancera e praktikojnë, sidomos edhe në Shqipëri. Mund të rrinë tërë ditën këtu duke dhënë ide se si mund ta përdorësh ChatGPT-n për të bërë lek. Por që nuk është kjo ideja. E gjithë çfarë duhet të bëni është thjesht të mendoni temën dhe të merrni përgjigjen që ju doni të dini rreth asaj pyetje ose asaj çfarë doni të krijoni. Një nga gjërat e para për shembull që merri direkt në mendje kur mësova për ChatGPT-n ishte a mund të shkruaj një tekst këngë. Pra le ta testojmë dhe ta shikojmë nëse mund ta shkruaj ose jo. Më shkruaj një tekst këngë për paran dhe jetën e shtrenjtë deri në 200 fjalë. Duhet të krijoj diçka me kaq informacion sa i dham, po mendohet pak. E pas e marr çik me avash. Pra, sot jeta ka ndryshuar, gjithçka është e shtrenjtë. Dua të fitoj para për të jetuar me komoditet, por s'është e lehtë. Në këtë botë konkurrencë duhet të luftoj për të arritur sukses. Para të fituar e jeta e shtrenjtë, në këtë botë ku gjithçka kërkon investim, unë do vazhdoj të luftoj dhe të fitoj për të jetuar një jetë me komoditet. Pra, po shohim që po krijon rima. Rima më shumë se shumica artisteve shqiptar, por problemi nuk është tek rimat që krijon, por aq bazike se sa janë këto rima. E kuptoj, edhe trepi në përgjithësi bazik është, por nuk mund të themi që ChatGPT-ja mund të krijojë versionin më të mirë të tekstit që ju mund ta kërkoni. Mund ta kërkoni që ta rigjenerojnë gjithmonë një tekst të ri nga hiçi, por që nuk është aq perfekt sa mendoni. Po sikur ja kishim kërkuar që të kishte më shumë agresivitet ndoshta. Oh, e bëri në anglisht. I got money, I got fame, living fast, playing the game, never looking back, chasing my dreams, money and the power, that's what I need. Luxury life, champagne on ice, haters talking about they ain't good, got the price. Goxha mirë me tekstin, me thënë drejtën. Jo, i kaloj pritshmëritë. Paradise, no worries inside. I'm a king, I rule the throne, money, power, that's what I own. I've been hustling day and night, I've earned my place, I've earned my side. Mund ta përdorësh ChatGPT-n për të krijuar tekste këngësh goxha të lezetshme, por ajo çfarë do sugjeroja ta përdornit është që mund ta përdorni më shumë për të plotësuar rima dhe për të gjetur gjëra më specifike, jo të gjithë tekstin ta shkruaj ChatGPT-ja, ose mund ta merrni tekstin që ka shkruar ChatGPT-ja dhe ta transformoni disi se si mund të tingulloj më mirë ose të ngjaj më mirë. Le ta testojmë një herë për të shkruar një tekst për video në YouTube. Për shembull për Galaxy S23-in.
Pra, përshëndetje, mirë se vini në videon për Samsung Galaxy S23. Ky telefon i fundit të linjës Samsung Galaxy ofron një kombinim të paqëmueshëm të performancës dhe stilit. Me ekranin tim të madh 6.2 inç, Samsung Galaxy S23 ofron një përvojë të jashtëzakonshme vizuale. Ekranin tim me rezolucion të lartë dhe teknologjia avancuara bën të lehtë për ju të paraqisni përmbajtje të larmishme si filma, lojra, fotografi. Telefoni është me një procesor të shpejtë dhe të fuqishëm, i cili do të sigurojë performancën shkëlqyer dhe gjatë përdorimit intensiv. Gjithashtu telefoni vjen me një bateri të madhe, mund të mbajë gjatë 10 ditës. Nevojitur për të ndërprerë përdorimin për të ndërruar baterinë. Pra, përveç se ka bërë gabime drejtshkrimore, ka bërë edhe disa gabime në formimin e fjalive, siç ishte e pritshme. E kisha testuar dhe më parë, por më shumë doja t'ju tregoja edhe ju që nuk është aq perfekt në ndërtimin e teksteve, sidomos në shqip. Ndoshta kjo edhe për faktin sepse ne po i kërkojmë diçka shumë të përgjithshme dhe nuk është kjo mënyra më e mirë për t'ia kërkuar, por nëse ne do për shembull do i kërkonim që të na bënte një titull për temën e Samsung Galaxy S23-it, na ndante në disa pika dhe pastaj ato pika ti zhvillonte. Nëse njëra nga ato pika nuk na pëlqente, ta zhvillonte përsëri. Kjo do ishte mënyra më e duhur për të krijuar një tekst për video në YouTube. Aplikimet në jetën e përditshme të ChatGPT-s, sipas tij, mund të jenë të shumta. Përgjigjet që më dha për shembull ishte mund të përdoret si një asistent virtual për të ndihmuar në planifikimin e rutinës së përditshme. Po, kjo është e vërtetë, mund ta përdorim për të përmbushur detyrat dhe të marr vendime të vogla. Mund të përdoret për të përkthyer nga një gjuhë në tjetrën, siç e pam, është më perfekt se Google Translate, kështu që edhe këtë po. Pasi po lexoja dy të fundit, më lindën pak dyshime, më thënë drejtën. Pasi thoshte mund të përdoret në industrinë e shëndetit për të ndihmuar në diagnostifikimin e sëmundjeve, marrjen e rekomandimeve të shëndetit dhe të përgjigjet pyetjeve të pacientëve. Okej, shumë mirë. Mund të përdoret për diagnostifikimin e sëmundjeve të ndryshme dhe në marrjen e rekomandimeve për shëndetin. Por le të kujtojmë pak se çfarë ndodhi me rekomandimet e shëndetit jo më larg se 2-3 vjet më parë, kur organizata botërore jepte rekomandime për si mund të mbrohemi dhe të shpëtojmë nga kjo e keqe që na ka gjetur, COVID-in, se s'mund t'ia themi emrin e saktë, por sa të sakta dhe se sa efikase ishin këto sugjerime. Pra që këtu lind ideja se nëse ti mund të kontrollosh ChatGPT-n edhe rekomandimet që ai do japi, përgjigjet që ai do japi, ti mund ta keq përdorësh atë edhe përmjet propagande rreth diçkaje. Jo se është herë e parë, jo se Google-i këtë nuk e ka bërë, por nuk është se Google-i lindi tani. Kjo është një gjë e re dhe që po përshafohet nga gjithë njerëzit. Në përgjigjen tjetër thotë, mund të përdoret për të zhvilluar chatbots për aplikacionet e internetit, platformat e medieve sociale për të ndihmuar në komunikimin me konsumatorët. Përsëri ne konsumatorët, njerëzit, por nëse tani ai është i aftë të krijojë nga hiçi, për momentin nuk është i aftë. Por nëse në të ardhmen do jetë i aftë të krijoj një chatbot tjetër si vetja nga hiçi, çfarë do ndodh nëse këto gjëra do keq menaxhohen ose do menaxhohen për qëllime të caktuara? Pasi të gjithë e dimë që ne njerëzit në shumë momente të historisë kemi çeduar në marrjen e disa vendimeve thelpsore kundrejt njerëzve të tjerë. Me sa duket kjo është ajo gjithë ajo që duhet të friksohemi, gabimit njerëzor që mund të përdoret kjo inteligjencë artificiale. Në rastin konkret ChatGPT-a, por jo vetëm ChatGPT-a. Jam i sigurt që do krijohen edhe shumë lloje të tjera të inteligjencës artificiale. Google-i tashmë e ka shprehur hapur se është duke punuar për diçka të tillë. Madje do e nxjerrë këtë ditë një të ngjashme. Pra përveç se shumë të mirave që mund të ketë dhe nevoja për ta përdorur atë në përditshmëri, duhet gjithmonë të shikojmë edhe anën e keqe dhe se si mund të keq përdoret kundrejt nesh. Nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni një subscribe, një like aty poshtë dhe bashkë të shihemi në një tjetër video. Deri atëherë, mirëmbëjtje dhe kalofshi bukur. Peace out.